Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Shefi diplomacisë së Maqedonisë së Veriut Bujar Osmani dhe zëvendës kryeministra dhe ministrja e punëve të jashtme të Slovenisë Tanja Fajon janë të mendimit se deri në vitin 2030 Maqedonia e Veriut mund të bëhet anëtare e plot në Bashkimin Evropian. Nuk është vetëm pikpamja ime, por është pikpamje dhe perspektivë që e ndajmë me shumë persona, me shumë njerëz që vlerësojnë se viti 2030 mund të jetë ai vit. Sipas shefit të diplomacisë së Maqedonisë së Veriut, kjo mund të arrihet nëse arrim konsensus politik dhe vazhdojmë pandërprerjen në aktivitetet diplomatike, tha mes të tjera Osmani. Opozita maqedonase paraqet planin e masave në përballimin e krizës energjetike. Kryetari i VMRO DPMNE-s, Histria Miskovski, theksoi se për të zbutur çmimin e lartë të produkteve, duhet të ketë fundjavë pa TVSH. Prandaj tham, e jani njerëz të kemi fundjavë pa TVSH në të cilën do të siguroni produktet bazë ushqimore me çmim më të ulët, në mënyrë që qytetarët të mund t'i përballojnë, sepse sot është bërë luks blerja e mishit apo produkteve të caktuara ushqimore bazë, tha kreu i opozitës maqedonase. Rajoni. Qeveria e Kosovës kërkon më shumë vëmendje në luftën kundër trafikut të qenieve njerëzore. Në ditën e Bashkimit Evropian kundër trafikut, Albin Kurti prezantoi shifra zyrtare dhe kërkoi mbrojtje të viktimave. Ministri i Arsimit Arbërien Agapsi tha se fokusi dikasterit që ajo drejton do të jetë në riadhësimin e kategorive që janë viktime trafikimit. Ndërsa ushtruesi detyrës së kryeprokurorit të shtetit, Besim Kelmendi, u shpreh se zyra për mbrojtjen e viktimave të dhunës gjatë vitit 2021 trajtoi mbi 47 raste të identifikuara si të trafikimit dhe mbi 3000 raste të dhunës në familje. Presidentja e Kosovës kërkoi më shumë vëmendje nga institucionet në luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Për Vjosa Osmani, shqetësimi është dhe përfitimi i bizneseve nga pabarozia sociale që përdor kategoritë e varfra dhe duke u pasuruar në kurisë të tyre. Pjesa më e madhe e rasteve të trafikimit vijon të jetë gra. Rreth 27 milion njerëz trafikohen çdo vit në mbar botën. Gjermania apelon për një zgjidhje të shpejtë për çështjen e liberalizimit të vizave për Kosovën. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jorn Horde, tha se për liberalizimin e vizave na duhet një zgjidhje e shpejtë këtu, dhe se ardhmja e Kosovës është në Bashkimin Evropian. Ai shtoi se Ballkani, shtëpisë e BE-s dhe antarësimi i 6 vendeve është prioritet i politikës i jashtme të Gjermanisë. Në tryezën e temë, Agenda Europiane 2022 organizuar nga Komisioni për Integrim Europian, a i tha se Gjermania ka mbështetur reforma në qeverisin e mirë, agendën e gjelbër dhe punësim, me qëllim afrimin e standardeve të Kosovës me vendet e Unionit. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Në përgjigje të grevës së pedagogëve, kryeministri i Shqipërisë pralajmëroi stafet akademike se do të nënshtrohen kontrollit të pasurisë. Në një takim me rektorët dhe pedagogë, Edi Rama shpreh ushqitimin për trup pedagogjike të përfshirë në listën e bizneseve fason. Nuk mund ta pranojmë ne të kemi pedagog të regjistruar në librin e pagave sikur punojnë fason, se nuk e ha njerëj. Është shumë e rëndë kjo. Në rast se ka mospërputhje midis pagës së deklaruar dhe pagës së marrë, duhet ta korrigjojnë. Për nivelin e rankimit të universiteteve në rang botror, kryeministri tha se kjo situatë është e papranueshme. Për çështjen e pagave të pedagogëve, Rama premtoi se është era e fundit që rritja vjen uniform. Largimi i studentëve të mjekësisë jashtë vendit është një tjetër çështje e trajtuar nga shefi i qeverisë. Diplomën e mjekut nuk do ta japim sapo të mbarosh shkollën, do shkosh një herë t'ia kthesh popullit tënd atë që ka bërë për ty, pastaj do marrësh diplomën dhe pastaj shko ku dësh. Sipas tij, Shqipëria do të kërkoj kompensim nga Unioni se ka të pamundur të arsimoj student për t'u bashkuar sektorit shëndetësor në Gjermani. Do vazhdojmë të kërkojmë të na e kthejnë investimin. Nuk mund të paguaj populli shqiptar për mjekët e Gjermanisë. Shqetësimeve të ngritur nga shefi i qeverisë, ministri i Arsimit të Shqipërisë ju përgjigj me rivlerësim të thellë ligjor për universitetet. Renditja universiteteve konsiston në cilësinë e universitetet, por ndërkohë unë mendoj që ka ardhur momenti që ne të bëjmë edhe një kontroll të kritereve të ligjshmërisë për universitetet. Mbështetur dhe në propozimin e kryeministrit, zgjidhja sipas servis kushit janë kolegjet. Ajo hodhi poshtë dhe pretendimet të opozitës se ka një rënje të numrit të studentëve. Sipas saj, aktualisht këtë vit ka rreth 414 student më shumë se vitin e kaluar. Ne në fund të raundit të dytë jemi pak a shumë në të njëjtat nivele regjistrimi me vitin e kaluar. Ndërkohë që sipas parashikimeve pritshmërit janë që në fund të gjithë procesit ne do të kemi rreth 22514
student të regjistruar në universitetet tona në krahasim me 22.100 që ishin vitin. Pra kemi një rritje të lehtë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.